Dikush me e të tjerë pa maska dolën nga shtëpia për një qëllim. Veteranët e luftës antifashiste nacional Çlirimtares bashku me deputetët socialistë të Shkodrës përkujtuan 5 maj ditën e dëshmorëve të Adheut. Një përkujtim ku nuk munguan as simbolet e Partisë Komuniste dhe ndërimet përkatëse. Megjithëse janë të vetëdijshëm se situata është e pazakont dhe një pjesë kanë thyer edhe rregullat, u shprehën se nuk mund të mungonin në këtë ndërim. Një popull që nuk naron edhe nuk respekton dëshmorët e Adheut, ai ka probleme të mëdha. Kujtojmë me përulje dhe respekt ata që dhanë jetën për Adhe. Kreu i Partisë Komuniste ishte më i ashpër në qendrimet e tij, por edhe akuzat për politikën 30 vjeçare në Shqipëri. Me një koronavirus që është një grip i zakonshëm pak më i fortë se të tjerët, qeveria është katandishur për faqet zezë edhe politika, qoftë opozita, qoftë pozita. I veçantë në këtë ditë ishte edhe ndërimi që e motra i bori një prej dëshmorëve më të rinj të rënë kryet të detyrës, efektivit Adrian Kodra, i vrarë në një operacion policor të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Lezhë. O shpirti jo, o drita jo. Dita e dëshmorëve u kremtua në të gjithë vendin me ceremoni të vogla për shkak të pandemisë së koronavirusit.